Qytetar të shumt vinë kthehen të dëshpëruar nga pika kufitare mes Bellanocës e Stançiçit. Ata ankohen për stërzgjatje të hapjes së kësaj pike kufitare. Tashmë një kohë të gjatë po flitet dhe përflitet për vendosjen e kurthëmelit të hapjen e kufirit Bellanocë-Stançiç. Mirë po deri më tani, gjithçka që është bërë këtu janë këto viza që po shihni poshtë që tregojnë ndarjen kufitare mes këtyre dy shteteve. Lidhjet farefisnore mes banorëve të rrethinës së Gjilanit dhe Kumanovës janë të shumta. Qytetarët ankohen se mungesa e vendkalimit kufitar detyron ata që të udhtojnë me qindra kilometra. Shohim drejt të kufirit tash u bëjmë sa më sa çelët vetëm. Kemi më çasi, kemi pet në ato. Unë mendoj se ky kufi është kufi i banuar. Është dash çysh para 10 viteve të hapat një kufi në zonat e shqiptarëve të Kumanovës. Neve si zakonisht shumë herë nuk ka bërë padrejtësi e madhe. Kjo është shumë sen i vanuar, besoj edhe mendoj që këto politikanë tonë edhe politika shqiptare, si nga ana e Kosovës, si nga ana e Maqedonisë, duhet që këtë proces të ngjusin. Kryetari komunës së Likovës thotë se së shpejti do të fillojë edhe vendosja e gurthemelit të godinës së kufirit, ndërsa thotë se deri në fund të vitit pritet të përfundohen të gjitha procedurat administrative dhe kufiri të fillojë me punë nga 1 janari vitit të ardhshëm. Në bazë të informatave që i kemi nga pushteti qendror, nga qeveria Republikës së Maqedonisë, deri më muajin tetor të vitit 2018 duhet të kryen të gjitha punët ndërtimore, ndërsa nga 1 janar i vitit 2019 duhet që kjo pikë kufitare të funksionon. Një pjesë e rrugës së fshatit Slupçan deri në pikën kufitare është mbuluar dhe bllokuar nga dheu që është shembur nga kodrat përreth rrugës. Për këtë gjë, kryetari i komunës së Likovës thotë se e ka informuar pushtetin qendror dhe ka kërkuar nga ndërmarrja publike për rrugën shtetërore të gjejë një zgjidhje për të mënjanuar këtë problem. Ku në shtonë se nga javë ashme do të mirën mosa dhe kjo rrugë e cila është bësh një rrugë shumë e mirë, do të pastrohet dhe do të mirën bahet. Ndryshe, procesi për hapje në këti kufiri ka filluar në vitin 2015, ndërsa janë intensifikuar gjatë muajve të kaluar. Ka ngelur ndërtimi një godine të përbashkët kufitare me Kosovën dhe përmbyllja e detajeve administrative.